Fillimisht në një enë më të madhe dhe më të thellë shtojmë 300 gram biskota të bluara. Tani sipër biskotave do të shtojmë 120 gram gjalp të shkrirë. Mund të përdorni edhe margarinën e shkrirë, mua më pëlqen që në ëmbëlsira ta përdor gjalpin e pakripur. Dhe tani për ta bërë brumin më të mirë dhe për të mblidhur më lehtë, brenda do të shtojmë edhe 125 ml me qumësht. Qumshti është i ftoftë. Vazhdojmë tani përzijemi një herë me lugë, pastaj edhe me dorë, derisa të formohet një brum i mirë. Me dorë do të mund ta kontrolloni më mirë dhe ta mblidhni më mirë brumin. Duhet të formoni kështu një brum, njëjtë sikur kur përgatisim bombica. Largojmë brumin anësh dhe vazhdojmë që ta përgatisim krimen. Përsëri marrim një tjetër enë të pastër dhe aty vazhdojmë dhe shtojmë 200 ml krem pana për ëmbëlsira, por sigurohuni ta keni direkt nga frigoriferi. Kremi pana shtojmë 2 lugë gjille me sheqer pluhur. Vazhdojmë tani që ta përzijmë me mikser për 2-3 minuta. Vazhdojmë tani që ta shtojmë këtu brenda tek ena salcën e kosit, ajkën, shmandin ose pavllakën. Vende të ndryshme, thirret me emra të ndryshme. Total do të shtojmë 300 gram salcë kosi, ajk ose pavllak. Pasi e përzijmë mirë me mikser krimin, tani vazhdojmë që brenda të shtojmë 50 gram kokos. Tani më vazhdojmë dhe përzijmë me lugë, derisa na bëhet kremi bashk me kokosin. Tani poshtë tavolinës së punës shtrojmë nylon foli dhe aty e shtojmë brumin me biskota. Mbulojmë edhe sipër me një pjesë nylon folie që mos na del jashtë brumi. Tani me ndihmën e ftalluses vazhdojmë që ta hapim në formë të hollë dhe gjatë. Pasi ja japim këtë formë të hollë dhe gjatë ëmbëlsirës, vazhdojmë tani që ta mbushim me kremin që e përgatitëm. Pra po e vremi se sa është i trash kremi. Nëse juve nuk ju ka bërë kaq i trash me 50 gram kokos, mund të shtoni pak më tepër. Me ndihmën e një thike, sigurohemi që kremin ta përhapim mbi tërë sipërfaqen e ëmbëlsirës. Ne me kujdes, me ndihmën e nylon folis, e mbështjellim duke ja dhënë formën e një roleje. Dhe tani kështu rollatën e përgatitur e vendosim në frigorifer në ngrirje që të ftofet ndikon për 15 deri në 20 minuta. Pasi është ftofur ëmbëlsira, sipër e dekorojmë me çokoladë të shkrirë. Do t'i kombinoj me çokoladë dubar dhe çokoladë nxehtë.